Rani fi për me një lemë të mirë për aktorët dhe Shivata më në fund për bëdë në teatrë që është për fundë në gjithë parti politike në për shatë përse dhe të familjën pra teatrën dhe më në fund të bëdë. Do tjetë ki teatrë në vetë apo do tjetë në bëdë në dhe shpisë të kusë të ka pak marë, do është në pjesë tash e shtëpjesë e kulturës, është një njësi në veti, në statut dhe aty do të ketë aktor të angazhuar dhe ata do të provojnë pastaj shfaqet një pasnjëshme shpresojmë për qytetarët tonë dhe unë mendoj se është përfolën vetëm nga ata njerëz se cilë nuk e kanë dashur të mirën kulturës, nuk e kanë dashur të mirën zhvillimit, nuk e kanë dashur të mirën vendit vet dhe qytetarëve të vet, nuk e kanë dashur të mirën fëmijëve të vet, të cilët mujtë më bëu pjesë të teatrit, jo ka kanë dashur të mirën edhe për shkak se inate, jo pse ti po bën, pse unë s'po bëj e tjera.